Deklaratat e dy motrave Lalo që akuzuan mjekët e spitalit infektiv se nuk I kishin dhënë trajtim babait të tyre që humbi jetën nga COVID, kanë vënë në lëvizje policinë e Tiranës. Kjo e fundit në një njoftim zyrtar bën të ditur se ka nisur procedim penal për shtetasen Edita Lalo dhe motrën e saj me akuzën se kanë përhapur të dhëna të rreme për mjekën e infektivit Migena Qato. Ngjarje trondit se ka cilësuar presidenti Meta vdekjen e pacientit Rifat Lalo, teksa shkrua në faqen e tij zyrtare në Facebook se pretendimi më I vogël I pacientëve duhet trajtuar me seriozitet e përgjegjshmëri. Presidenti thot se organet legjislatuese duhet të hetojnë punën e qeverisë lidhur me shëndetësinë. Ndërkohë Partia Demokratike përmes dhënëses Ina Zhura akuzon kryeministrin Edi Ramës se rrezikon ta kthejë vendin në diktaturë, duke kërcënuar ata që I dalin kundër. Vdekja fatkeqe e Zotit Lalo është vetëm një nga qindra vdekjet fatkeqe që mund të ishin shmangur nëse Edi Rama dhe qeveria e ti do të kishte punuar për një sistem shëndetësor më të mirë dhe nuk do të alinin atë në mëshirë të fatit. Për LSI-n në procedim për situatën me pandemin, duhet të jetë qeveria Rama. Në vënd të ngushlimit, keqardhjes, ndjenjat minimale të cilat kanë shëgjuruar shqiptarët në jetën në shekuj, kanë parë një kryeministër të pacip dje që I kanë konsideruar hidhërimin e tyre politik, e sot për më tepër procedohen për përhapje informacionit të rrem. Një ditë më parë ishte e kryeministri Ramaj, cili kërkoj nga mediat që të verifikojnë lajmin para se të publikojnë denoncimet.